Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahun efendim, salavatet dhe selamet për nga meri sallahu aleyhi sallam e dërgim. Të dashu vëzërët të ndëruara mota, një dërgim që e lexoja në librat e dietarëve dhe që e jep një mesaj dhe porosi shumë të rëndësishme. Të regohet në historinë e khalifave të muslimanëve dhe dietarëve se si ka qenë raporti mes tyre dhe si djetarët kanë shfizur gjithë rast për donë këshila që khulefat e muslimanve, khalifat e muslimanve, të partë e muslimanve, pushtetarët e muslimanve të kenë kujdes dhe të mos mashtrohen me pushtetin dhe pasurin. Kër zjedhe si khalifi muslimanve Mensuri tek Emevitët shkon të viziton njëri për djetarëve. Ka dy transmitime, dikush thot Mukatili ibn Sulejman, dikush thot Abdulrahman i biri ose i nipi i Ebu Bekrit radiallahu anhu. Si të qoftë, kur e shef pushtetari këtë djetar, i thot më jep një këshill. Dhe kjo ka qenë raporti i pushtetarve me djetarët. Vazhdimisht kanë shfidur rastin që të marrin këshilla për të. E i tha kjo djetari dën këshill për asaj që kam pa, apo asaj që kam dëgju. I tha Mensuri khalifi muslimanve, tha më jep tha këshill për asaj që ke pa. Tho, e mirë në muminin. Tho, i pari besimtarve. Tho, unë e kam taku, tha, Omer ibn Abdulazizin, i cili kishte 11 fëmijë, dhe letër shëgimi 18 dinar. Me 5 dinar e bleu qefinin, me 4 e bleu vorin, dhe tjerat u andohu fëmijëve. Tho, pastaj, kam pa njëri për djemve të Omer ibn Abdulazizit, i cili për një dit ndau sadaka 100 kuaj për në rrugë të Zotit. Dhe gjithashtu kam pa Hisham ibn Abdul Melikun, i cili gjithashtu kishte shumë fëmi, mbi 11 fëmi, thuhet 18 djem i ka pas e 3 vajza kështu më radh. Thot dhe të shgjumia për se cilin fëmi ishte nga 1 milion dinar. Thot mirë po pasha Allahun o emirul mu'minin, kam pa djemët e Hishamit duke lyp, si lyp sa në trek, lëmosh për tjerve. Pse ndodhi kjo? Sepse, kur ishte Omer ibn Abdulazizi në shtratin e vdekjes, e pyetën njerëzit dhe i thanë, o, emir mominin, qka u kelon fëmijëve pas e ti, mbret, i pasur, ke pas pushtet, qfar pasuri u kelon fëmijëve mrapa? Tha Omer ibn Abdulazizi, u kam lënë atyre takvallëkun. Nëse janë të mirë, të devoqëm, Allahu kujdesit për ata që janë të mirë devoqëm. Wallahu i tawalla salihin. E nëse nuk janë të devoqëm dhe të mirë, çka do që do t'ju lënë për pasuris, ata do të shfizojnë për të bo mëkat, Allahu dhe gjelal. Andaj, Omer ibn Azizi nuk u la asgjë, u la takvallëkun, e ata pasaj bërën çdo gjë. Ishin pasurit e mjaftu, është njëtë tyre. Andaj, të gjithë ata, prindër që mundohen, levizin, përpiqen, angazhohen, që të sigurojnë fëmijëve tyre mirëqenje ekonomike, standard jetësor të lartë, kushte komode, duke u frigu se nëse i lënë të varfur, nuk i lënë të sigurt, gabojnë shumë. Duhet të ulën atyre devotshmëri, islam, edukat. Së është më rëndësi sa ulën pasuri, sepse islami, edukata dhe devotshmëria është pasuri në vetë e cila nuk shtelet, për vetëm shtohet. Andaj këtyre njerëzve që mendojnë se nëse u kalon pasuri, i kalon sigurt fëmijët e vet. Dhe nëse i kalon të varfër, i kalon pasigurt, u thot Allahu dhe gjelal Kur'an, "Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu 'alayhim." Le të kenë frikë Allahu në ata njerëz që nëse lëm pas ardhës të varfër pas vete, frikohen për ta. Falyatakullah. Le të kenë frikë Allahu në ata, "Wal yaqulu qawlan sadida" dhe le të folin fjalë të drejtë. Andaj frika ndaj Allahut dhe sinqeriteti janë pasuria më e madhe që valon fëmijëve, sepse Allahu kujdeset për ata që janë devotshëm. Të dashur vëllezër, shikoni shembuj konkret nga historia e Islame. Një mbret, një pushtetar, një halif, cula asnjë sen fëmijëve, gjithë jetuan si të pasur. Tjetri u la shumë pasuri, miliona, mirë po erdhë koha që ata bëhen lypsa e të lypin lëmosh në tregjet e qytetit asaj kohe. Andaj të lonë fëmijëve tonë të shkemi frikën për Zotit, dashurinë për Allahun, të lëmë atyre islamin, edukatën e mirëfillt, edhe mos kemi frikë për to, sepse Allahu
kujdeset për ta. Zoti rujt, o selamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.